është një regull I artë edhe I rëndësishëm, se e vërteta nuk njihet me sasin e ndjekësve të saj. Që dhe më thonë kjo regull? Nëse një teori e ndjekin një shumicë, a do me thonë se ajo teori është e vërtet? Nuk do me thonë. Për të qenë e vërtet një teori duhet fakte dhe argumente, jo numër të njerëzish që e ndjekin atë mendim. Pse? Sepse na jemi dëshmitarë sot të besimet të ndryshme të kota, që me qindra milion e ndjekin. Për shembull ti, në Indi, ki njerëz që adhurojnë lopën, edhe ato numrojnë miliona. Ka dhe ma poshtë se kjo, ka njerëz që adhurojnë mijun. Ka dhe ma poshtë se kjo. Tash nëse fillojmë të rëndisim në idhujtarit që ekzistojnë akoma sot në këtë shekull që thuhet që shekulli I shkencës dhe përparimit, që argumentet dhe fakte shkencore janë të shumta edhe të kapshme, për një me dvjen qëri se si ka mundësi ata me besu në kësi gjerat kota. Mirë po, ja që ka. E tash nëse lidhti me numër, dërse edhe ata nuk kanë një numër I vogël. Mirë po, e vërteta nuk lidhet me sasin e ndjekëzve të saj. Sepse ka momente të caktume që të vërtetë ndjekin pak veta. A do me thonë kjo që ajo nuk është e vërtetë dhe nuk banë? Sigur që kemi në këtë rast, pejgamber vjen me një grumull të vogël të njerëzve. Pejgamber vjen me 2-3 njerëz, do më pak. Dhe pejgamber vjen me asë njeri, a do thot që këta nuk e kanë tamam? Nuk do më thonë. Andaj, obligimi muslimanit është ta njehë të vërtetën dhe të kapet për te, pa marë parasysh kush vjen me te dhe kush nuk vjen me te. Edhe kjo çështje është për çështjeve më të ndihshme dhe më të rëndësishme në jetën e besimtarit. Kapo për të vërtetën, për Kur'anin fisnik dhe sunetin e pastë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe le të mos intereson as pak kush është me ti dhe kush nuk është me ti. Sepse nëse ndalësh me shiku kush është me ti dhe kush nuk është me ti, ti s'mund të vazhdosh të ecësh në rrugën e drejtë. Duhesh me laku ka pak, një apo qefi njerëzve. Andaj sikur se ka ardhur për porosive të ulemave të selefit, alejke bisunna. Ua I njës të uhashek e nësë, ka po për sunetin, edhe nëse mbetësh I vetmuar në mesin e njerëzve. Ka po për të vërtetën, edhe nëse mbetësh I vetmuar në mesin e njerëzve. Dhe kjo ka ndodhë në fillimin e islamit, ka ndodhë edhe pastaj, edhe mund të ndodhë edhe sot e kësaj dite. Përhapja e fesë, që gjë e vështirë dhe e rëndë, kapja për sunet dhe refuzimi I bidateve, ka mundësi të jetë gjë e vështirë dhe e rëndë, dhe mos të mund të qëndron çdo kush në kom, e të bije, andaj, kapu për të vërtetën dhe ecë për para. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë kuptim e ka sqaruar në hadithin e mirë njohur, bedel islamu gariben, Wasa yaudu ghariba fatuba lil ghuraba. Islami ka filluar si I huaj në mesin e njerëzve në Mekë. Dhe ashtu do të përfundon si I huaj në mesin e njerëzve. Mirëpo, xheneti qoftë për ata të huaj. Kur e kanë pyetur sahabët pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kush janë ata? Ka thonë unasun salihuna qaliluna fi unasin kathiri su. Njerëz të mirë, të pakt në numër, në mesin e njerëzve të këqij, të shumë në numër. Apo ka ardhur në transmetimin tjetër, alladhina yuslihuna an-nas idha fasada an-nas. Ata që I përmirësojnë njerëzit kur ata prishën. Andaj detyra e muslimanit, I cili do të vazhdon rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe rrugën e sahabeve, tabiinëve dhe ulemave pas, është të vazhdon të kapet për të vërtetën, edhe nëse prishet rrethi, dhe tenton të përmison rrethin, edhe pse ata mundohen të aprishin rrethin. E këtë janë cilësit e grupit të shpëtuar, edhe jabanxhive të vërtet,
të kapur për Kur'an dhe sunet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe kjo rregull të ndihmon edhe të jep kurajo, edhe energji për të vazhduar rrugën e vërtetë, për ndryshe në momente të caktuara shumë ulema kanë qenë të refuzuar, kanë qenë të kundërshtuar, kanë qenë të burgosur prej njerëzve pushtetit, hoxhallarëve të shtetit e kështu me radhë. Po të mos ishte ky element se nuk matet e vërteta me numër, do të ishte varrosur një sasi e madhe e diturisë atyre ulemave që në kohën e tyre s'kanë qenë të pranum. Mirë po, haku dhe vërteta, ndoshta në një kohë nuk respektohet edhe nderohet, ama vjen dita që ai bëhet imam. Sikur se ka ndodhur me shumë ulema, me tyre edhe me imamin e madh Ibn Tejmijun rahimullahu taala, i cili në kohën e tij në Damask, në Siri, s'ka qenë shumë i preferum, bile ka qenë shumë i kundërshtum, edhe prej popullit, edhe prej hoxhallarëve të shtetit, edhe prej vetë shtetit, andaj edhe burgoset. Mirë po, pas vdekjes së tij, edhe vdekjes së dushmanëve të tij, edhe kalimit të një kohës, vjen edhe i rikthehet pozita që ka meritu, edhe bëhet njëri që pas 700 vjetëve nga vdekja e tij, bëhet ai që mbjell në zemrën edhe mendjen e besimtarve idenë dhe vullnetin e ndryshimit ka e mira, idenë dhe vullnetin e përmisimit të gjendjes së umetit. Andaj të gjitha këto lëvizje bashkore islame nuk mund të dalin nga mësimet dhe porositë që i ka dhënë Imam Ibn Tejmiu rahimullahu ta'ala dhe ulemat e tjerë. Mirë po ajë në veçanti, vjen fryti i ti shihet një kohë e gjatë mas. Apo Sheikh Albani rahimullahu ta'ala, i cili në Damask jeton në një atmosferë ku bidatet dhe shtrembërimet e fes kanë një hon të madhe dhe një përhapje të madhe. Dhe normalisht nuk ja din vlerën njerëzit që kanë jetu rreth ti dhe ai ka jetu në mesin e tyre. Mirë po, me kalimin e kohës dhe largimi për vendit vet, i rritet do më thonë emri edhe kontributi edhe pastaj deporton anën ban botës, edhe pse vendi vetë s'ja ka ditë. Për këtë shkak, edhe ti o besimtar, nëse jenë në shtëpi i vetëm që falësh, mos u mërzit, mos u ligështo, qëndro, duro, vazhdo, se ti e në dëvërtet, edhe pësi i vetë familjen tonë që falësh, ti o i vajzë e ndërume që e ke vendosë të avndosh shamin mbi kokë dhe në shtëpin tonë edhe në familjen ma gjanë asë një ndosh të s'ka shamin mbi kokë. Ndoshta edhe në pak ma poshtë me shku s'ka shamin mbi kokë. Ti vëndoj e shamin dhe qëndron këtë edhe duron këtë dhe vazhdojnë këtë rrugë. Pse? Sepse ti e në dëvërtet. Ata që nuk falen, edhe ato që në vëndën shamin mbi kokë, edhe ata që vjedhin, edhe ata që gënjejnë, edhe ata që tradhtojnë, edhe ata që nuk respektojnë prindër, edhe ata që nuk mësojnë, edhe shumë, ata janë të kotë edhe nëse janë shumë. Për shembull, ti që je në pazar, edhe kur shet mundohesh me qenë i drejtë, kantarin me rregullu mirë, mës me bohilen matje, thue unë jam vetë, tjertë po bëjnë hile, së mujnë me mbetë, jo, qëndro, vazhdojnë këtë rrugë, se ti jenë të vërtet, ata nuk janë të vërtet, ata ndoshtë asot të fitojnë pak pare ma shumë se ti, ama nesër, hesapin e kanë matë idhë se ti, edhe mashtrimi një orë, nuk e arsyton dënimin me vit edhe me kohë gjatë. Kështu me ndë njëzit sot, mashtrova ndështë atë dit apo, nu, apo orë caktume edhe fitova, mirë po logaria për Allahut është e gjatë dhe është e rëndë. Andaj
si regull ta majmë, ta mardhim dhe ta kemi parasysh. Që e vërteta nuk numrohet me numrin e i tharve të vetë, por numrohet me faktet dhe argumentet që i ka me veti. Dhe kur ta ka të qartë këtë gjë besimtari, e ka let udhëtimin e ti në rrugën e Allahut dhul gjelal. Kjo asesi nuk duhet të bëhet shkak apo sebeb që dikush për muslimanve ti emërton të tjerët jo musliman, apo ti emërton të tjerët për muslimanve larg sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam vetëm e vetëm të bëhet pak. Jo, nuk është kjo qëllimi i kësaj çështje. Nuk është qëllimi paksimi umetit për qenë të vetmuar dhe javangji dhe kurava. Qëllimi është nëse ndodh që shumica nuk pajtohen me ty, nëse ndodh që shumica nuk pajtohen me të vërtetën, ti a do thot të alash të vërtetën për hatë dhe njerëzve? Jo, ti vazhdon në rrugën e vërtet edhe nëse je vetë. Andë Allahu Dhul Gjelal e lavdron Ibrahimin alayhi salam, i cili ishte i vetmuar në tauhid në kohën e tij, dhe thot kana Ibrahimu ummeten wahida. Ibrahimi alayhi salam ishte umet në veti, edhe pse ishte një. Ai ishte e vërteta. Ai ishte rruga e shpëtimit, rruga e drejtë. Të tjerët ishin udhëtar larg rrugës së vërtetë. Dhe kjo sidomos sot vlen për ata musliman që vijnë prej familjeve jo muslimane, ku në rrethin e tyre, në rrethin e tij familjar s'ka asnjë musliman. Edhe ka vështirë, e ka rënd, mirë po elhamdulillah Allahut që besimi që ka depërtuar në zemrën e tij i jep energji dhe jep fuqi dhe ai vazhdon në këtë rrugë. Këtë kjo nxirret nga pjesa e hadithit ku thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, vjen pejgamber dhe s'ka me veti asnjëri.